Po folëm për logistikën, po të flasim me numra, kemi mbi 1200 artistë që do të hypin në skenë. Kemi po ashtu në të gjitha netët, në pjesën në Kala. Në Kala. Festa vazhdon më pas në sheshin Qerçizi, mbaron festa në Kala, qyteti dhe të gjithë vizitorët, të gjithë spektatorët që kanë ardhur për festivalin sposton në sheshin Qerçizi, ku vazhdojnë artistët e tjerë të ftuar. Sonte do të kemi një artist nga Maqedonia e Veriut, që është Vlatko Stefanovski. Do të kemi Aranda Libohovën. Pa tjetër sillin tingu i sa të traditës, po edhe më të revizituar. Dje kishim Drena Bazin, kishim një artiste spanjole, dhe ajo duke sill muzikën sa folk të Spanjës, po edhe ajo pak më elektronike. Kjo është edhe ky ritakimi në hapësirë dhe momente ndërthurja e bën akoma dhe më të lidhur me realitetin dhe bashkon edhe më shumë grup mosha. Edhe pse grup moshat e vogla i pam që i kemi në festival këtë vit edhe më shumë. Domethënë gjatë gjithë këtyre ditëve është pa gjumë. Gjirokastra, po është pa gjumë. Në një dialog të vazhdueshëm me policinë për të qëndruar jashtë orarit të lejuar, sepse kishte shumë vizitor, një numër shumë i lartë turistësh.